dhe ta mposhtim regjimin. Zotja ambasador, a kanë bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës një analizë risku se çfarë rreziku, sfidash mund të përballojë Shqipëria në aspektin e sigurisë, kur është vendosur që MEK të instalohet në Shqipëri? Well, I think Mendoj se Shtetet e Bashkuara dhe Shqipëria kanë punuar ngushtësisht me njëra tjetrën si partner në fusha nga më të ndryshmet, në sigurinë kombëtare dhe në mbrojtje kryesisht. Shqipëria në këndvështrimin tim ndërmori një hap të nderuar dhe fisnik duke e ftuar MEK-un në Shqipëri. MEK-u, sikur se thash, është pranishëm kudo në botë. The support that it gets mbështetja që merr nga vende të ndryshme mendoj se është thelbësore dhe shpjegon faktin se MEK-u tani ofron alternativën demokratike dhe e theksoj fjalën demokratike ndaj një regjimi që shtyp dhe brutalizon popullin e tij. Zotja ambasador, ka një perceptim se qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës